Ministri i Drejtësisë Ulsi Maja në interpelancë me Ingeleda Libea infoli për shifra për të gjithë përfituesit e amnistisë që kanë lënë qelit e burgut, që ditën e parë që ligji hyri në fuqi, por edhe për ata që po vazhdojnë të përfitojnë prej asaj për shkak të uljes së dënimit. Deri në datën 6/5, për shkak edhe të këtyre vendimeve që vinë me vonesë nga pruria apo gjykatat, numri total sot që flasim janë liruar 868. 808 në 24 prill. Por për shkak të vendimeve gjykatave dhe urdhave që lëshojnë prokurorët, është 868. Ministri pranon se nga ligji që u votua, pas bashkimit të votave të socialistëve dhe demokratëve të rithemelimit, përfituan dhe 18 dënuar nga gjykata e posaçme antikorrupsion, 10 prej të cilve për vepra që s'kishin lidhje me korrupsionin, ndërsa 8 të tjerë me emra rast pas rasti. Manja shpjegon përse përfituan. 18 prej këtyre të dënuar nga GJKK-ja janë liruar me datën 24/4/2024. Ndërsa 2 prej tyre janë liruar pas kësaj date për shkak të urdhrit të lëshuar nga prokurorët e SPAK. Në 20 të dënuar nga GJKK-ja kanë përfituar me ulje dënimi për veprat penale të parashikuara nga Gorma 20, vetëm 8 prej tyre kanë qenë të dënuar për veprat penale kundër veprimtarisë shtetërore të kryera nga shtetësit ose punonjësit shtetëror në shërbim publik. Pra subjektet zakonshëm shtetas, nëmpunës në shërbim publik, po kurse si, zyrtar të lartë dhe ish-zyrtar. Konkretisht, 10 të tjerë nga 18 kanë përfituar nga ulja dënimit, por kanë qenë të dënuar për vepra të një ndim për kalim paligjshëm kufiri, falsifikim dokumentash. Vetëm 8 kanë qenë për një nga këto veprat, shkelje barazis tendera, ushtrim të ndikimit të paligjshëm. Për Alibeja, ministri i Drejtësisë pranoi atë për të cilën grupimi ku ai bën pjesë kishte përsëritur se do të ndodhte, që amnistia sipas tij po bëhej për të liruar të korruptuarit e pushtetit. Si mund të kërkojmë nga qytetarët të respektojnë ligjin kur ata shohin se ligji aplikohet në mënyrë selektive dhe se zyrtarët e korruptuar janë të pacënueshëm për shkak të veladonit mbrojtës të politikës?